Sa muar ishe? Unë përfitova 1 vit e 4 muaj. Na bën borxh, na bën. Në të qim dalë 2 vit për para, na lanë këtu. Por qëfar ishe dënuar? Edhe sa vite? Për drogë ishe, për ashash. Sa vite buajte dhe tani? 3 vite ca, 4 vite me gjithë. Si ndjerë sot? Si ndjerë, si ndjerë, si të ndjerë. Si kanë qërë bësh prej sot? Ditalit. Ditalit, qëfar? Guantanamo. Kishte di popullimi që li ishit shumë... Po të qatë dhe zetë këtu, bëjse është 1 e 2. Këtu të dy në ata, bëj, ta që nga kanë futur, jo ne. Qëfar të bësh prej sot? Qa të bëj? I me incinator, si kërë ministri. Po, ka ardhur aji, blako, ata, kokat.